Policia arriti të blokoj gjysmë kilogram heroin në shtëpinë e një të dyshuari në Shijak, pasi kishte marrë informacion për sasinë e drogës si dispononte ky person, emri të cilit ende nuk bëhet i ditur, policia kontrolloi banesën e tij. Përveç drogës u gjet edhe një thikë dhe një sasi fishekësh, por veti dyshuari nuk ishte në banesë dhe është shpallur në kërkim.